Emmanuel Petit ka dhe një intervist për media spanjolle, ku mes qështjeve të ndryshme foli edhe për transferimin e mundshëm të Kylian Mbappé të Real Madridi. Ish futbolisti kombëtarës franceze palemron Los Blancos. Nëse Mbappé do të shkonte në Madrid, mund të kthehej në një problem. Jo vetëm për sa i përket çështjes së pagave në dhomat e zhveshjes, por edhe për sa i përket leadershipit. Bellingham ka qenë i pabesueshëm, ashtu si Vinicius. Dhe nëse Mbappé shkonte Reali, do të luajë si sulmues, siç ka bërë së fundmi te Paris Saint-Germain. Por të gjithë e dimë që ky nuk është pozicioni më i mirë. Ka shumë pikë pyetje dhe asnjë përgjigje. Në Francë jemi lodhur shumë, pasi çdo 6 muaj është e njëjta histori. Do iki, do qëndroj, hëngri mirë mëngjes, ikon në tualet, jemi vërtet të lodhur. Kuptoj që edhe lojtarët janë të përfshirë në këtë situatë, pasi e gjithë vëmendja është Mbappé. Nuk flitet për Paris Saint-Germain, flitet gjithmonë për Mbappé, për shumë lojtarë mund të jetë një problem menaxhimi kësaj situate, ka thënë Petit.